Përshëndetje. Ju prezantoj me Ilnisën. Ilnisën ju e njihni, por ju nuk njihnit anën, e cila është ideatorja dhe kreatorja e klinikës që tashmë ju e dini, që unë përfshijem edhe I besoj shëndetin, lukun dhe gjithçka tjetër. Ku tjetër përveç se tek goca? A janë klini? Ju prezantoj me Ilnisën. Ilnisën ju e njihni, por ju nuk njihnit anën, e cila është ideatorja dhe kreatorja e klinikës që tashmë ju e dini, që unë përfshijem edhe I besoj shëndetin, lukun dhe gjithçka tjetër. Ku tjetër përveç se tek goca? A janë klini? Dhe kreatorja e klinikës që tashmë ju e dini, që unë përfshijem edhe I besoj shëndetin, lukun dhe gjithçka tjetër. Ku tjetër përveç se tek goca? A janë klini?